Ciężko estou a choque, meu irmão. Van, mente minha. Van. Dane breg, vestrei fechan. Van, mente minha. Van. Një zëbilbili dë gjova, ndala këmbët e qëndrova, për mi ike në qysh dërova. Bilbil, bilbilo, po qka mikje që s'më do? Apo jam i vogëlo, djali pa martuaro, në kurbet haruaro, pa larë pa ndruaro. Ho bilbil, po kur këndon qëfarë thua, aman të rego dhe mua, nja dyn nga këngët e tua, ti këndoj krua më krua, e të më dhia jo që dua. Anë këmoj me shamimën janë, nga dalë se na dogje fshanë, Mike më i balë së ljote, më treti e së vdaja jote. Gjerdani që kene gryk, të shtrëngoft, e mos të mbyt, se të kam si të dysyt, si të dysyt në balë, si nëna që ka një djalë.